Shtëpiaket tona së fundmi nuk janë më ato shtëpiaket e dëshpëruara, por përkundrazi janë shumë të lumtura, edhe pse grinden tërë ditën me njëra tjetrën, përsëri mezi presin të ritakohen. Dhe ne ja tek i shohim tani teksa vijnë të lumtura dhe me siguri do të kenë diçka shumë të rëndësishme për të na thënë. Ndjekim shtëpiaket! Atë të shpëra kallzojmë qefin. Aman mi, aman. Ta mori vesh, ta mori vesh se kush është ajo. Ta mori Pa, pa vesh, për zotin. Aman mi, u bë nëna Neja me bë kështu si VIP se doli ke Big Brother. Pa për zotin, vrit E ne veten kujt? ti për buqe. Ti Unë? vrit veten u ba Neja famshme. Unë, Pa- më bë mu ajo kështu e ne kujt mu, që unë kom refuzu David Beckham kam. Koko, hajt he drejq male Po ti. mi, o Pa ba, për ja s'na zotin. flet rrugëve, ne, më plak e keqe, Ba, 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 më ba, lapazane, lapazane. Pa o, kena për ta provoku e ta shpeja lajm leckat. Pa, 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 ta e pa ja tregojmë diskreditojmë qefin. si juve. Kemi për ta diskreditu të e Ku ku e? No, no, ne, no, no, ne, no, no, ne. No, no, Koko, ne. maj nana ne, maj nana ne, po. U, më fali se nuk ju pash si jeni. Mirë jeni Ua, na ka me. marrë malli, maj na të puthi me Qa fi. malli me avash me ti pse qa jam unë, do ku do, jam A, pive shef, tani maj. unë. Pa, pa, No, no, je ne. ba VIP, maj VIP, VIP, je ba e famshme tanë Shqipnia të njeh maj jana. E, ta merë mendja, pse mos më njohi? No, no, E, ne, sa e bukur kishe dalë televizor. Mashallah, mashallah. Pa, pa, me të marrë sysh për zotën. Amon mi, Adelaida si ishte gjo para teje. A, lere mos e pet, po kur kam qenë moshën tuaj unë me. Por të lëshoja flak merte me, qa ben? Po kam qenë e mirë shumë me. Po kam qenë shumë e bukur me. Ashtu, Ah. no, no, ne, unë e ne pashja vdiqëm, Pa për vdiqëm, o zotën, veç zoti fjalë mo. të mira kena thanë. Me duan shumë këto, me duan, e. Desim, ndërsa kjo e kati të nëntë, kjo s'donte me tanë sy Pa, kjo. pa, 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 pa. Ajo e katit nëntë. Nuk durote hiç. Ajo kurva me? Pa. Po më plasi mua, edhe unë tre herë kam gjitur Chelsea me atak. Kuku! Ka ngelur një javë brenda. Bër buqe, edhe aty kjo Po, ka po, pas po, ka njët, maj. Qyqja, e ne mund t'i ma pas kënë gjithë mi? Për kokë tënde me ty bëra shaka, për kokë tënde, me vdek shti. Jo, ty ta ngjita me Pa, pa, silikon. me ty ka ba shaka ti bër buqe, madhe ti Shaka, tashma. me shaka. A qeshe ti kur dole pas tre ditësh? Kuku! Qesha, unë po qesha nga sikleti në A se se nëne. di, unë për shaka e bëra për Pa kokë për tënde. zotin, a ne, tanë Shqipnia të njef, e tanë Italia të njef, e Ma me, majet na. Roms, majet Roms të ka shku fjallë. Cila vrom me? Të më marit keqen vroma dhe kush, kush do flas për mua me? Ma jane, majet Roms të Italisë, thash, më ka marrë kujtimin telefon, të kanë pa tanë. Pa Me, për zotin. Na me na, mua Pa të për te? zotin, pa, Te pa. Italia mua? Je ba e famshme. Jo, la. E me? No, no, ne, je bo nona e vitit je Pa, bo. pa. Qa me? Nana e vitit. Për të qenë jam në në cacit unë, lere në në vitit, më ngatro mua. Ma jane A ti nana e po vitit, ma e nana, ma e famshme 2009. A, Pa kështu pra. po. No, no, ne. Dakord jam kështu, he. No, no, ne, vetëm i plak në Itali ta kalo se ajo është më mediatika, ajo del Ma në merr mua me? revista, Pa, në pa, kopertin, ta kalana ja. Ku del me? Kopertin. Kapardin ka pasur dhe unë me, budallaqk. Po pse me për kapardin jam unë tani me? Pa jam plak tani, pa të pëshikoj e mua dikur. Kuku, ma He, me, jane, pa. Qa ka me, qa kam Pa, se është të ma mua? e bukur ma jaja, aja që shkon qendra estetike, 70 vjeç, pa është e bukra dheut me Merë pa. të keqen edhe unë qendër estetike s'vete, se s'kam lek, s'më del pensioni. Po ama, ja, vajta e bleva, edhe do t'i hyj, fete, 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 fete. S'ka turp, ma ja si fije s'ka turp, pa për zotën. Do ta bëj shalën shalë për kokë tuaj. Qyq, Ku ka me mua? Për kështu, tani që dola televizor, jo, s'ka me mua. Pa, pa, ajo është ma e famshme. Këtë ma Pse me, pse me famshme? Po qa ka me më shumë? Ajo ka 7 bura, mi ka pas 7 bura, ti 4 ke pas. Kush ka pas katër me, budallaqe? Unë katër me, na, pika. Po tre herë që jam fijuar unë, apo nuk quhen ato? Na i ka tregu ma i ta? Po kur kam qenë 16 vjeç, më që kam dashuruar një djalë. O Hajdarim, thuaj. Jalla, sa e kam dashur. Koko. Se me merr malli kur e koj po 2 metra Hajdar, ja, ja. Lis, Po, lis, ma lis, janë. lis Hajdari, po iku jashtë shtetit. Edhe u martuash me këto të tjerët, e. No, no, ne gjithsesi ajo është më mediatike, se ajo vjen sherr gjithë plakat, Tan lagjen gjithë lamshe. gratë e pallatit, gjithë, letra anonime, telefonata, gjitha Ti si ban këta ma janë, ti si ban këta? Këta nuk e din akoma gjë kam ngopur unë këtyre. me he, ça bëjnë këto me ça bëjnë? Lamsh ma e bën lagjen, lamsh pa them, i fut në sherr gratë Po ju e keni parë me, sa banor ka pallati ynë me 10 kate me? Katër, ma i ka një familje. Ku janë të tjerë, pse kanë ikur me? Kanë ikur, ku E, dim ne? të kujtoj të kati 7 me, i vura benzinë e dogja dhe pak, po s'ishte brenda. Ku pa ku kurbani Pa pse ma i prej ti e Më kanë shante me. ikë E? Prej ti e kanë ikë tanë? E, premes ka, 250 euro metri katror ka atë të pallati jo. Ku na pas ka ra S'jam pazari ba, shtëpiave. S'ka jam e zonja, me mua s'ka, s'ka llafe. Pse ju mbaj juve? Se me bindeni, prandaj. Ashtu, e, pa, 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 për tana i ta gjana që ke ba, maj ti e ne. E? Po nuset miqësi ka ajo, thuj Ku, për nuset. ku, maj ti e ne. Aja është ma, ma famoze se ty. Pse, pa be, për pse? zoten. Se edhe nuset aja, aja nuk i doran hiq, kurse ti i dan fart nuset. E dua shumë, e dua. Pa Këtë për të fundi zoten. njëre kam dashur, ja prisa brekët me gërsherë. Vinde nga puna kjo të vëshiste e pordh mua. Unë një të hapur çezmën e bëja det fare shtëpinë. Sa e lante e shplante ajo aty ora 5 e mëngjesit i këpër punë. A mu bashku ku bani qeni. Nxire, nxire Shef, barkun ma i jashtë. bërë bëqe, me. Ndoqa, Shef, ma i iku bërë jashtë me djalin. He me, e No, shikon. no, ne, He. vipje, vip, Ta merr mendja, pse E jam vip? meriton çmimin E meriton- që kemi vendos me të Qa do për çmimi ty. me? Jep, Pa jep. për zoten të kena shkryt llafet ma të mira për ty e kena kërku që ti të bahesh nana e vitit e të bahesh qytetare e nderume. Qa është kjo qytetare nderume Që me? për zot, tregoja për Kërkes. Qa është kjo me për çfarë është? Kërkes do ja japësh Amit, Amit ja lexoj Edi Ramës që të të vlerësoj e ne të bëhesh qytetare nderi. Ka lek me, ka lek. Me lek, pa për Një zoten. milion lek në muj, një Ja milion. Allah, se i kam si çumat e mia, se u qëndrova dhe ftohtë, u bëfte mëna, ha. Mua, Pa, mua, ma, Faleminderit. Mua, mua, ua pa Pa qa ua. për He, qa të bëj unë te kjo? Firmose tash, Firmose. Po ku ti firmose. firmu në zeza të bëj dy vija quhet Ajtë me. na i banjash garabinja të. E ne Apo jep. u bëvrim kjo apo? Ka gjama janë? Ha. Jepja Amit ta Te lexoj. tetja e pamit unë me. Pa. Po do t'ju jap në na kafe, ma mos mu Pa për largoni. zotin, që pa porosisim Ha? në kal tash. Ja Allah, rofshi, kam si çumat e mia, Hajde, ja Allah, ja Allah. Hajde, hajde. Ami! Ami me! Ja Allah, be çupa, ja Allah, ja Allah. Kur të shoh kështu kap në një me dorë, kap në një me dorë. He me se me të. Po ku je se na mori mallin njerë? Vaso Ah, kute. ta kisha nuse për çunin Allah. Si e njerë, mirë. Mirë, do Me më thënë. ndonjë të re? Do më Pse thënë të re? qytetare nderi me do marr Ah, leka sa për më kokë bëhet tënde. qefi. Do t'jap 100.000 lekë ty, do t'japim mema. Me me ti pa. Hajde, se Ja më s'jep ka gjë bërë ti vlerësim pa. këto, do Kjo t'ja është japim letra, që a? Ramës ti dhe të bëjmë unë qytetare nderi. Po mirë, ta lexojmë njerë? Ha lexoj me të bëftë me mallafet bukura. Unë e nënshkruara Ane, deklaroj në përgjegjësinë time se unë jam një plak e poshtër llafazane grindavece. Qa theme? Po me ose them unë e thot letra. Kur kam qenë e re, nga që isha bish përdredhur, burrat më rrihnin e s'ngopeshin. Nuk është e vërtet që burri i tretë u hodh në humner, atë e shtyva vetë. E, Si e më, ç'është kjo? po e shtyta me. Më shante me, më rrinte me. Po dhe ti, E, hypi gomara, i shkau e shtyta dhe unë, që kera tamam, se qa ti bëj unë? E, me, shkruajnë me. nuset e mia janë të shkëlqyera. Unë jo vetëm që s'ju Qa shkrimi të keq paska. E. Unë jo vetëm që s'ju bëj dot keq atyre, po me nderu ha... A, këtë lexoj vetja, ku e ke se Ma unë sa thanu them ha dot. mun me. Ama e ne tani, të lutem Po të më tani. marrit keqen me, zaba Po të si le dekin. një Qa herë kanë këto shkruajtur me, gjëra, me, me qafë se ua tregoj unë Kush atyre. më nxori te Big Bardhi, nuk më futi për të më bërë person të njohur, por për të treguar se sa plak shtrig jam unë. Unë me? Po. U mu bëfshi kurbani qenit. Ua, më U janë e bëra gati, po tani. Nga Jo, jo, vajtën. një sekond, një Nga sekond. vajtën. Një sekond. Për të gjitha që kam thënë më lart, marr përsipër vërtetësinë e plot me respekt Anea dhe firma jote ndritur këtu ja. Shikoje. Shka një zgërdhi është ti, more. Ane, hajde, s'ka Nga që vajtën, nga vajtën. Po, ikën ato tani, Nga ikën vajtën me ande. të ngre fustanin. Mos e ngri kot se ikën, nuk të shoh. Po ku gja ngre unë me, ku gja ngre me. Po Po ti lëre iki unë pa ngritur këte me. Mos do të më Po shash Ane, ti me. ikën tani, jo, nuk të shaj. Nuk më shan ti Nuk me. të shaj, jo. Me Po mua ti s'ka s'ka që gjë. shkon ashtu. No! Mu bësh Hajde, kurbani hajde, qenit. hajde. Na, ku ti? Publicitet. Publicitet atje.